Fillojmë shihemi në gjyq. Jemi me ndërmjetësen tonë Zojneni Çobani, që tashmë ka për të gjitha gjërat gati, për zotin Pasho që e përshëndesim dhe zonjën Iqbale që ju përshëndesim. Përshëndetje zotja. Së pari do flasi pak zonja Eni dhe pastaj do ja u kalojmë fjalën ju. Përshëndetje Ardit, përshëndesim të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente. Një përshëndetje të veçantë për gjithë shqiptarët në Kili. Kemi shqiptarë dhe në Kili dhe kanë qenë mesazhet e tyre në fakt që më kanë shtyrë për të bërë këtë përshëndetje. Unë i falenderoj nga zemra. Ne mendojmë që në fakt këto shtete, nga që janë dhe larg dhe nuk do kenë shqiptarë brenda, por në fakt ka. Kështu që ne do vazhdojmë dhe me vende të tjera afër tyre, sepse realisht ka shumë shqiptarë dhe andej. Dhe ata janë shqiptarët tanë, ne ju duam shumë, ju përshëndes dhe ju falenderoj nga zemra për ndjekjen dhe mbështetjen seancë pas seance. Përshëndetje të gjithëve. Zoti Pasho, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Adil. Faleminderit. Përshëndetje, zoti Adil. Faleminderit. Përshëndesim dhe zonjën tuaj, zonja Iqbale, përshëndetje e dashur, por Pasho nuk duron, edhe në fakt halli juaj është nga ata që nuk duron. Po. Pasho Shaka nga Lushja. Po, Pasho. Kam një problem jashtëzakonisht rënd. Çështje pronash, zonja Eni, po ka një konflikt me gruan edhe me fëmijët. Me fëmijët, po. Më kanë hedhë poshtë. Shumë a ke shpjeguar. Për çfarë ke prumë mu këtu tire? Për çfarë mos qofsh tire? Për çfarë prumë mu këtu re? Për çfarë ke ku jo shoqet e mia re si prumë mu këtu? Mos qofsh tire. Kishe drejtën time o zonjë? Po çfarë drejt e kishe tire? Sa drejt e kishe re? Kishe drejtën time. Sa drejt e kishe re? E jetë drejtën tate. Ne këtë mosh mu ti. Më jo, do të loj moshën. Do të loj, kemi 10 vjetë që e shamat me tyja. Sere ty do doroj une. Unë ty nuk të dëraj, një lekë si ke harcu 10 milion lekë. Nuk hidhe burri për lekë. Hidhet, hidhet. 10 milion lekë hidhen. Jo, nuk hidhen. Jam pa kuzhinë, jam pa dushë, jam pa lavatriqe. Harcove ti 10 milion lekë. I bën bakat asë një ndërdojnë. Kemi 10 vjetë. Ke 10 vjetëre. Qyshe, po fit u boni rritëm, allë i mena, u gjeti menë ajoja, dhe të kalushim i jetë mine, po kalujim me shërë me shamat, piteje, më ke smunur, po kishe të një time, ojzoj, mos u meri me mashtrus, mos u meri me mashtrus, se nuk më djoj e i lafë, as mu, as fmit. Po fitët, po dojnë aq fita ma shveshtim dhe mund vesht, vinë këtua. Ku të vinë fmit? Vinë këtu. Ku të vinë fmit? Klinë punër, ku shi i për leje fëmijë të 30 vjetë më steje? Ku? Për rinë Itali e tje. Jo, e rinë Itali, kishin punë, kishin familjen fëmijë. E gjinë ti. Unë e kishin arkeja, kishin i drejnë time. Kishin i drejnë time. Keni ikur në Itali, e keni lënë vetëm. Itali, zojeni, kemi 10 vjetë atjeja. Po, po pse i ke lënë zotrin këtu? E kam lënë ja në leket si ka hargju, me mashtrus. Atje, në të rinë këtu, unë dhe ikë në Itali. Le burin për pare. Po e jo burin për pare, si thonë 10 milion lekë. Epe. Se jam pa kushinere, jam pa shpi, pa kushe, pa lavatricere. I ti dhe unë. Qështë të ti? Ka vojtë bankër që i unë zërë. Si jeni pa dushë. Po të afmi. Je pa dushë në shpi? Ka vojtë bashkë. Në shpi dushë. Në shpi dushë. Në zërim bashkë. Po si ja bënë? Kushinën se kam, dushin se kam, lavatricën se kam. Laj me dorë. E ime ti laj dhe i, pravoj dhe i imena. Qështë i lajme në, se unë për... Pa kështë nga keqja, ojëzë, kështë nga keqja. E keqja, jo, djo i lafe, mirë, po e ti ke i vukat. Më hënje ke vukat i tjetër, për ke mashtru, se të mashtrur. Dhe e gjithë vetë problemin. Kure e gjithë vetë? Unë nga me hajtut me mashtrus me maskanit. Më vejere, e gjithë tjere, se së nga djo i lafe, as mu, as fmitere. Pa më vejtë, e kuptohet me njëri tjetër, për më shumë e kuptohet e tjema tonë mua. E për të afitoj. Unë në dhe me t'il njës, me t'il njës. Më veje, mos i ke mashtruseve. Zoti Pasho, këto lekët tani që pretendon zonja Iqbale, janë të vërteta 10 milion? Jo, janë sakta, zonjeni. 10 milion? 10 milion janë ka gjonë në për rrugët në për njerëzit të mashtruse, zonjeni. Lekët. Ne verrim në 6-7 mujnë në Itali, a qik në pensionit I besoha. Ku t'i gjenj unë ato lekë, si i hargjoj kuja? Që du unë atan? Unë i besoha, si dije si veta ime. Si hargjoj lekë, ku burë? Burë i prapo, hajde prapojmë jetë mirë, ku t'a bojmë jetën? Me të zonë me, me të hargjoj me lekë unë i pension djersën time, drejtë time, të hanë mashtrus të lushnjës, bashkje, lukatë. Jo, zojeni. Lajme 7 vjeqë mua. Po në 7 vjeqë.
Në të dvoj peqere. Hasë nuk të kam ashuja. Problem. Jo, jo, po të qëtë për pare. Me këtë do rizë, zotria? Qëtë për pare. Vetëm letëri. Për pare, qëtë. Vetëm letëri. Vetëm. Atë jetë fjodhin në nëi. Unë s'kam qaj pa, unë dhe i ke fmit. Burri për lekë. Po jo, linjet burri për lekë. Jo, nuk linjet. Nuk linjet të këtë 26 lekë. Jo, në hecë e gjin lekë të re. Imi rrit jashtë i bashkë. Me hecë e përgjën e mashtru të re. Ti dhe unë. Gjashtë. Me ato të mershin. Mershin hem para dite, mas dite i ke. Merri më thurë, i 20 mil lekë qunave. Me shumë ndime në moja. Jo, jo. Me shumë ndime në moja. I dit tire. Unë i besova atyre, pa tam qunë rruga burë. Ku janë shoqet e mija? Qunë rruga burë. Ku janë, ka me shoqet dvi i këte, zote Ardit. Si? Ku janë shoqet e mija? Janë e përshpijet e vetë, unë të vujt për e ti. Ku, haj, që të bëjon? Po ti nuk e... Ti nuk e shpi? Nuk e shpi? Kam unë shpi, o, kam unë shpi. Shpi në kam unë, gjusma i shpi e ime. Jo, them, shokit nuk një bredhin e për rrugë, zote Ardit. Si bredhin ka prunë këtu muaj, për të në pruni. Zoj, ku e qova leku? Së qoftë koka atia. Ku e qova leku në? Më falë, ku? Edhe mashtu. E pia birë në për klubet. Ku bredhin shokit e tua? Shokit për rrinë për shpijet, rrinë rahat me burët e veta, zote Ardit. Por i dhe ti me burin të ndre. Më sërrija i më hargjoj leket, që të haja unë? I kjenë mi lekë pesion merje, a i merdhja që të mashtruzve. Po kujtë mashtruzi ka qurë? Mashtruzi të lushin, bashkia, evokatët. Mashtruzi, kishtë edhe i mashtruzi më ka ardhë në orën 11 natës, më në gjëbëgjiu. E qërë donë? E kjesë qënë, do të lekë, do të lekë, nuk ikte. Por qërë janë borgje? Do të borgjë, a i s'më kishtë, unë se kishtë hasfar hasfisatën. Has mikë nuk e kishtë. Po borgjën kush e ka marë? Bashkësorti ytë? Bashkësorti pra gjithmonë. Po kjo për e se vejtë për tokët, mashtruat, a i e qote sa mi mashtruz, mashtruz. Unë s'pa kuptoj akon. Tani, zotria ka pasur një tokë në atë vëndin që jetojnë, normalisht, me 7501, sepse kjo është problemi i madhi shqiptarve, që kjo është një pronë që ja u ka dhe në shtetit, dhe më pas kanë problematika tjera. Tani, me qënë se këtë tokë ja ka zënë një bashkëshatarë, zotria ka filluar procese me të, normalisht. Dhe në gjithë të vite nuk ka fituar asgjë. Qoja i komunës. Ka dhënë para lartë e poshtë, si shtot zonja, për të ndimuar që ta fiton të procesin. Deri sot s'ka fituar asë një proces. Dhe zonja Dania ka numruar dhe thot janë bërë 10 milion lek. Ky i thot i dhash për të zgjidhur punën. Kjo i thot asgjë dhe pun t'i zotri me 10 milion lek. Atere, unë do ikit t'i vazhdo rri aty. Tani, unë duat t'i them zonjës, të 10 milion lek i dha në një dit, apo i dha në 10 vjetë? Jo, jo, për 10 vjetë, zonjë. E pra, për 10 vjetë. Qika, qika. Po atere, pse nuk e ndalove ti, zonjë? Se nuk e ndalove ti, pse se ndalove ti, mos japi më lek. Nuk më dionë të zonjë e ini. Nuk më dionë të, më shtënë të më histë atje ma tonë. Zonjë e ini. Unë e kishin a keqja, zërë. A e keqja, kishin, po kërë. A e keqja, tani, a e keqja, pasho 10 milion lek, në kjepen të ashtë. E kishin, të kryu halin. Po të ashtë kryu halin, të ashtë. E dukaq. Ore, zotri, ti merë të lek të dhe i. Po ti pensionist jem, 10 milion lek, ti i ke marrë dhe nga fmit, apo jo? A i keni marrë dhe nga fmit lekët? Nuk ka kryu halin. 10 milion lek. Po pikërish pra, pra ndër po them. Ne në fmit nga kanë dhonë, nuk Po pra, pikërisht, atere, këto 10 milion lek i keni borsh dhe nga fmit. Ta është ju me fmit, flisni, pasho? Flet me fmit, apo jo? Gjusma flasim, zëjnë. Me copa, zëjnë. Me copa. Me copa. Me copa. Me copa. Në orë, 11 natës më thej që të erdi një person në shpi. Erdi një mëjt. Po, për qëfar erdi? Do të lek. Do të lekaj, do të 400.000 lek. Unë, në thoshe jo, hapi portën, fëjnë me matarë në shpi. Unë i thoshe e jore më se qasë, do të të ashtite dhe lartë ke dhoma, e lam poshtë, me qëri se s'kishim has drita, zonja eni. A ty u mora telefonit dhe merje fmita, a i mori qunit me matorte dhe iku. Po dërdhimet e mi e zhukullime e imlit natë, zonja eni, je gruve vetë, beson apo nuk beson. Dërdhoje, ishë një gruva, se i këtë mas mashtrusët kyja. Po nuk i dhashoj, zonja. Po se a dhe... Edhe më ta, se a dhe se mora në telefonit. Po, ashtë vlezit nuk kam. A tje i ka 50... Unë jam gjukat, zotri, dhe shumë. Po? Jam gjukat. Jodim, i ka merë ke vlezit. A tje i ka 50 lektre, se sti e prem, se sti e 50 lektre. A tje këtë mi e toj. Talë taj me lekun tem, pensionin tem. Po nuk i dhash, oj, zotri. Se sti e 50 lektre. O leku i. Nuk i dhash. Ja dhe 50 lektre, ha shumë ke marrëre.
Si, ja tha shu i... Ti vetë, për nuk i dhe 50.000 lek i ka atje. Po 5.000 i ka. A, i ka. E pra, që të tha? Që të tha? Thuj, që të tha? Dë bëjnë nusën aperim. Zoja Mbale, juve tani sa ko keni me zotrin që nuk komunikoni dhe qëndroni bashkë? Po keni zëheni. Kemi 10 vjetë i shërë shamat, po 2-3 vjetë këshu. Që jeni si veç e veç? Veç e veç. Pra ti qëndroni Itali, zotria ku qëndroni? Kuri? A i zotria jo një dëdhoma po është aty, aty rëj. Që ti boj? Aty e letërisa, aty e ka kokën. Më ip të lek njerëzëve, më shtruseve, më sumerte. Në djote i lafe mu, zëheni. I fjalë mu duhet ma djote me gjithë fmi. Jo taj ma shtrusë, ma thanë lekun temë, zëjë. Shë halë, maroj qëlimin, u e zëjë. Pa, ta maru në qëlimin. Maroj qëlimin. Tu e drejtsinë, re, tu e red, dhjinje ti ta krynë, ato qëlimin, ato, ma shtrusë. Po i besova, ndër. Po je, ato kënë kushë të disa njësëre të lush njësëre. Ishe njëri sinqerë, zëjë. Kënë gjithë ato njësë i punojnë atje lush njëre, ja i pjeti lekun, re. Ky e bënë, ky se bënë, re, ky dhe ma bënë, do 200.000 lek, do 500.000 lek, do 800.000 lek. Kje kësho, se në përsejnë e këto lek, u dhanë qika qika. Se ti e punë bojë, ty e marim në një kokët tokare. Kishë nga keqa. Nuk rije, në atje ku rije për ti se që unë i të thoshe dhe iki. Dhe iki. Se dhe vinje dhe zirje dhe ma e mashtrus të lushnjës, bashkis dhe vukatët. Po i ka ose këtë... Se si kam frika, ose si kam bojgjo atyre. Atyre, si kam vje, unë duha drejtë të teme. Atyre, për të gjo miliona, kësha ata gjidhje. Drejtsin teme. Ta gjidhen e një milionat. Ta gjidhen milionat. Të i dha leket. I more tokën. Më me mashtrus, më hajdut. Më veje, më veje re. Më veje. Më veje re. Tani, zotria që ja u ka zënë këtë tokës, ju keni thënë që zotrin nuk e keni njeri unë tuaj, apo jo? Jo, onë fis tjetër, sharë ka imi. Konata ime ka qënë motre. Po. Konata ime. Pra, do me thënë, jeni familjar, apo jo? Po, atë afrë është. Po, atëre, si është e mundur që është futur në tokën tuaj? Pra, ju e keni tokën me certifikat, apo jo? Me certifikatë. Se ka një të drejt Iqbalja, ti tokën e ke me certifikat. Ka një këtë tokën e ke blerë ti Iqbalja? Jo, tokë si të ka dhënë shtetit të ejë. Pra nuk e keni tuaj. Jo, nuk e kam blerë. Nuk kam linjën e baza i komunës si e qojnë në gjukatë. Pse e qojnë në gjukatë? E më vejte. Hajde ma gjithë ti komunës. Na, vojt ke evukati, ha evukati e qojnë ke bashkia. Has bashkia nuk e gjithë të zonja eni. E zgjithse, për të zgjithur, Hino të fukësat, kap një e tjeti këse kishtë e krahë. Jo, jo, ma të di, ky zotria, pse pretendon që është toka e ti? Pra, ky se dini, për qëfar arsye? Ky të marrë, zonjeni, ka 8 dilyme me e këmare tokës. Po. Me që dikat ka bojim 10.400. Po. Në fakt tokën, atë në vend, ka 15 dilyme. 15 dilyme tokë. Po. Unë i thash, matë pranën time, matë pranën iksit, matë edhe borëzëjit posh. Po. Kutë bjeri haka, bjeri. Edhe mje pronën. A i kapi shok, kapi i, kapi sen. Ato vijë zëjini vëcë masin toka tonë e dlezrit këtia. Na ipshin po ke dlezrit, se kishin vlajt 200 metra, 300 metra tepër. Për të zonë kë me dlezrit. I konflikti pa pa zëjini. Po pra, konflikti pa parë, po pse kë konflikt ka shkuar brënda familjes tuaj tani, se zonja nuk të beson asy. Konflikti. Po si besoj unë ati, a si besoj ati unë. Po pra, përsa rësye. Njështë leku i ku, zënë, nuk i besoj ma. Jo, jo, pra ndaj po të pyes, tani juve se i dinin e njifni, se i din sharkën. E njofim, zënë. Shumë mirë, atere, juve, pse nuk e besoni burin tuaj që kuj konflikt eksiston? Po se njënë se i ku leku, zënë, jeni, i ku leku, që ati besoj unë atia? Pse, për që ati besoj unë? Pa, kishë nga kegja, zërë. Toka, ishte jona, toka. Po, kishë nga kegja, mojë. Po, toka, kishë nga kegja. Toka, kamare, e kemi pasi herë këtë tokë. Po. Se kjush i boni komuna, ne nuk e dim këto. Tani, juve, nga me ndoni që u ka ardhur kjo gjë? Kush ja u ka bërë? Po, ku të gjëmi, zëjni, rupi ke që i boni këto, bashkina. Ta boni komuna, zëjni. Komuna, nuk e dim se na erdi kjo këshon. E boni komuna. Komuna, po janë. Po? Në këtë e gjithë shpronëm e japin krajët e këvlezit. Pse të damu në taburri, pse damu në fmit, se këshu për del. Me tre vlezit nuk bëjnë pare. Në për rrugët, për vujnë me eni, smunë jemi.
Konflikti madh. Unë jam dakord, po pse nuk e beson atëre Pashon? Po se besoj. Sepse ti e ndar me Pashon për Sejdinin. Tash më vjen keq. Nuk e besoj më Zoenin. Se këtë pra do duam të kuptojmë. Nëse ky ka luftuar për familjen dhe për tokën, atëre nuk e besoj edhe se vitë mund të ma japi ky, do ma japi ai. Nuk e besoj më këtij una. E në hastok i ipsin hasjall, vetë i ipsin lekun e gënjeshin. Dhe ti tani në fund i kërkon lekët, i kthej lekët ky? Po nga ti marri lekët ky 10 milion? Ti gjenje ti kujdha. Kujdha, ke mashtrust. Atje ke vukatë, atje janë ato njerëzit. Rahmi ti mashtrustët. Njerëzit janë vend të Zoeni. Atje janë ata pashtit janë. Ti gjenje ky. Beson atyre pa mua. Rahmi me mashtrust me hajdu. Ma vire, djo i lafen. Ishe njëri sinqer. Mu dhe fmitre. Njëri sinqer. Se të thoshere, ti mshtyjem, hidhjet jem atanëre. E, gjinjere, tire më shtyje mu, se kam 10 vjetë si vujt i teje. Doja eni, ati zotris, nuk i komandon e japrona. Unë sa ka me tapi, ka me qedikat, ka me hartë. Po. Në kodrom. Por në fakt, a i e ka sot, apo jo? A i e ka? Po pra, atëre, deri sa i e ka, e ka zatu, dhe ti nuk e ke fituar, dhe ke argjuar dhe 10 milion lek, atëre zonja ka një të drejt që sot ka prur këtu, dhe të kërkon në logari, dhe thot, 10 milion lek, zotrin, që se i ke dhënë, duhet kishe një rezultat. Atëre, në qofë se s'ke rezultat, për këtë histori, do të natuash që s'ke rezultat. Ja, kjo është e gjitha. Bale, unë duat të di. Jam 10 vjetë si vuj me këta në Zajajini, jam bo gjusë më njeri. Po pra këtë vuajt jenë duat të kuptoj. Jam në zemër Zajajini. Po pra për qëfar ke vuajt, u qartë ka bërë? Po jetë që më ka bërë, se në më mërë të leku në ikje, ikte. Qarë, se mirë kishë unë, me gjithë fmi. Qarë, në fmi... Po që talien në zoj? Në fmi... Po talien heshtë ja. Talien heshtë e këtë gjona. Nuk ishin mirë këshu Zajajini. Ti shkote atia. Na e zdoje të rgoje fjallët. Ti fjallët, si që a bënd të kë. Unë kishe drejtën time. Po kishe drejtën tate, se fitovere. Ajë? Se fitovere. E fitove drejtën tate. Kam vujtë se kam qenë dhe smun vetë. Pik ti kam qenë smun. Këm ka smun, zënejni, beson. Je gruve vetë, apo si je. O e zonjë. Grua jam, po duat kuptoj për qëfar të ka smurur. Po më smun, ishe smun. Po ju nuk e ti, se u smuna. Nuk e di për qërë smunë. O e zonjë. Kërcisin e për doktor. Jam tjek zvarë për... Nga stresi i pashës. Nga stresi këti. Ke bashkia, zotë Adil. Jam tjek zvarë. Erdhe mashtusi këti. Erdhe mashtusi këti shti. Vojta hynë në mërëna atjen, a i prurë ropa atjen, atjen mërët kërkon nën kërëtari për jashat. Dole për jashat, zotë Adil, ku është kërë a i nën kërëtari? Ja, këtu këtu desem zori jashtë. Dhe hynë mërëna, mërëtën policia. Jo, zëjë, se për vëjtë si vuj, vuj. Për kënjë të atë i vajëzela. Të gjitha këto që ju thoni, nuk i keni të provuara. Ndosha i keni tjetuara, po si ketë provuara. Pra, deri sa nuk e ketë provuar, unë shofë këtu që ti këtë tokë e ke me certifikat. Me certifikat, me hatë, edhe në kodronë. Të lutem, sot e ka kjo zotria tjetër. Kjo e ka. Të lutem, atëre, deri sa e ka zotria tjetër, unë nuk e kuptoj do të se si mund të kesh dhe ti dhe zotria tjetër. Pra e keni që të dy, po të njëtën tokë. Apo jo? Shumë të pak më rezulton mu me letra. Nuk e di më të gjonë mira, po jo? Atere, të lutem, ti e ke numërin e parcelës 6413. Shumë bukur. 2366 metra katorë. Dhe për këtë bëhet konflikti, apo jo? Atere, të lutem, për këtë tokë, ka dy emra, ka dhe Sedin, ka dhe Pasho, se po të dje glushja. Aje ka falco. Thoni ju. Të lutem, thoni ju. Certifikata, zonjë. Certifikata, certifikata, lutem, derisa a i zotria është aty, do të thot që ka emrin. Tani të lutem, se duhet jemi të kujdeshëm. Në deputet e erdhe të lushnje, në qojnë bibliotek. A tje pam ca letra. Po? Ishin hedhë 12 firma, zonjëni. Po? Se ku shi hodhe, unë nuk e di. I di e i, me mashtrus të vetë. Qërë firmash? Nuk, lëllë firme ishin. Po për qëfar ishin? Po për toke pra, jo e ka hef kë. Firma zote Adil. E boni pa hef. Pra, do me dhenë që ka një firmë të Pashos aty. E, ishte i firme e Pashos, dhe të tjerët ishin hef. Kam hef firme, kam pranun. E, ka pranuar. Ka pranuar vetë pra që t'ja lëri zote Sejdin. Këton, e në dhe ka një e kërton. Pak publicitet dhe dalin për sritë e kë firma për qëfar shedhur. Njeri për shkollë. Jemi rikëthyre në pjesën e dytë seansës ndërmjetësimit mes Pashos dhe zonjës Iqbale dhe ne e lam pikërisht në momentin e firmosis një dokumenti për cilin nuk është shumë e qartë deri tani dhe
Do shta në ndryqon më shumë zonja Eni. Zonja Eni, lutëm. Po, atëre, edhe njëri rikthehemi problematikës të kësaj seancë ndërmjetësimi, ku rezulton që Zoti Pasho ka përfituar një parcel tokë me AMTP, dhe konkretisht parcelën 64-13 si përfaqja 2366 metrë katror në fshatin Hyz Gjoka i Lushnje. Apo jo, këtu jemi. Dhe juve sot thoni që në këtë tokë ka hyrë një kushuri apo familjar tjetër tuaj, Zoti Sedi Sharka, të cilin e përshëndesim, dhe në qofë se ka në një problem dhe Zoti Sedi është i ftuar, por neve këtu sot jemi për një shumë të madhe parash, që pretendohet nga zonja juaj që ju e keni harxhuar për rifitimin e kësaj prone. Pra e keni pasur njëherë, dhe më pas e keni humbur, zotria thot që unë kam dhënë para, lartë e poshtë, pikërisht për fitimin e kësaj prone. Tani, zonja Iqbale, duat të më shpjegosh, juve ku e keni dyshimin, këto para, ku janë dhënë, për çfarë arsye je në këtë konflikt, ka që të ndezur me bashortin. Po janë dhe njerëzve dhe zonja inë, një vejtë atje dhe ma rrugulloj, këtë dhe ma rrugulloj a i. Këtu ka punu shtrigat ke familja ime, zonja inë, ke fëmit e mi, zonja inë, ka punu ropi keqë, zonja inë. Shtrigat kush janë, të lutem më faqë? Shtrigat ropi keqë, zonja inë. A, që anë i ropi? Ishte e armiku mrendshëm këtu ke una. Ke fëmit e mi, zonja inë. Armiku mbrendshëm. Armiku mbrendshëm duhet të jetë. Ka ndonjë emër, meqense i. Po ne se ne emri, po do shoj un aty ka ai. Armiku mbrendshëm se na vejte ky. Na ikshim, na vin ro, i vein rojet prapa këtia. Nuk e di çfarë them, zonja Eni. Çfarë them? I di ai lart. Ai na ni moft. Ne ja ta rrugma shkuter më sonoa mua. Iqbale këto. Emun e hefnit. Më fal pak, këto shtrigat janë femra? Po ku di gja unë, zote, a di që qanë janë këto, nuk e di, ropi keqë, kanë punu ke fmit e mi. Kanë punu ke fmit e mi, sa asë fmit s'kanë pas mirë, zote, a di. Sa asë fmit s'kanë pas mirë, a ne, e di unë që shi kanë pas fmit. Ta një të lutë, me Pashon, neve kemi, do më dhënë interes që juve të bashkojnë me njërë tjetërin. Nuk bashkohëm unë ma ta, moja, zëheni, a i djej drejtimin e vetë. Djeldi strejtën e fmive, djersën time, zonja ime. Kemi 26 vjetë, ba. Djersa ime, o, djersa ime taj se iku, ne. Kemi 26 vjetë. Në timin e ty, ne i qindëre, ne i qindëre. E ti të pashime, he? Ne i qindë ketë qëtire, ne i qindë ketë qëtire, bjerë lekët. Tani, juve, ku jetoni tani aktualisht? Jetoni në Italia, për në Shqipëri? Në Itali, zonja, janë, sot atje do ikim, në Itali, unë do ikim, në Itali, kynët dhe të rijet jenë. Ke shpije e njën e duzomat vjetër atje të vetëri. Doj qa dhe të di vetëj. Unë dhe vetë ke fmit, të rritje ke fmit. Po dhe këdo ri pasho? Dhe vetëm dhe të rritë, doj qa dhe të vetëj. Po fmit, i bon e po i bon bashkën. Dhe di leket. I bon së bashkë, fide, moj zoj. I bon së bashkë, e pima. I bon së bashkë, i rritë së bashkë, po i men të një 10 vjetë si vunë pra. Tani, dy gjëra nuk arritëm do t'i kuptone. Me para njëherë që ju flisni për një armik të brëndshëm. Kjo armiku i brëndshëm ka të bëj me ndonjë person të veçantë që juve dyshoni. Vre, dyshoj, vre, këto onë dyshimi im. Po jo, duhet najtuar se ndoshta e sqarojmë. Pra, po të thoni emrin ju, edhe zotria mund t'japi një përgjigje, se unë e shofë që ti si grua, ke një dyshim. Tani, ku të ref kjo armiku i brëndshëm? Arditi të pyeti, femër është, apo? Nuk e di, se jashëm i zëjeni, nuk e di në mirë, qa të themë? O i brëndshëm o i jashtëm, po është rreth familjes. O i brëndshëm o i jashtëm, qatë them una, qatë them. Dhe të mënë gjëbëgjion e tjërë, që e rrëti, mënë gjëbëgjion. Mënë gjëbëgjion. A, gjithmonë për mëndin e kemi fjallën. Pa, mëndi është. Mëndë gjëbëgjion. Pa. Mëndit kishtë marë për si për zgjidhjen dytë problemit, dhe lekët i ajepje mëndit, e rpastere. E Zotimon. Po 10 milion lekja ke dhënë mondit, se mondi po të ndjekë në të momente dhe... Jo, zëjeni, ka tjerë plot, jo zëjeni mondit. Edhe... A i 50 milion lekja moni. I ka në atje vete ke dere, për nuk i ajep. Nuk i ka vese neve se ka gjithë njerëzve aji. Ore, i keni dhënë, apo i keni marrë lekja ti? Jo, i e kemi dhënë, zotë i ardita ti. Po që vjen ke deraj? Po pra. Ato 400.000 lek e erdi këder dhe erdi në 11.000. Pra, i dha njërë 50.000 lek, tani kartë ka thënë dua 400.000 lek. Po, 400.000, që të zhjith problemin pra. Pra, a ishte personin, ndoshta, që ja ka marë për sipër për t'ja zhjithur, dhe i ka shkuar 11 natës. Në 11 natës, zonja është meruar se s'kam pas as drita, me qiri në dorë,
dhe nga frika ka marrë telefonin. Zotria ka parë që ka marrë telefonin zonja dhe ka ikur me vrap. Dhe nuk ka marrë lek, të paktën historia që tregojnë zotritë, se jo, doshta jo, zotria po na dëgjon. I thoshte këtij se unë i kam hyrë në dhomë, i kërkon e për vëllezrit thoshte. Mondi i ka kërkuar zotris fillimisht një 50.000 lekësh. Por për operimin e bashortes. Jo, të zonja. Nusës shunit. Nusës shunit. Nuk e ka bashortën ai. Okay. Ah, mirë, nusës shunit, s'ka problem. Lek të vjetra. Vjetra. Ka ardhur sërish dhe i ka thënë, "Më duhen 400.000 lekë." Prap. 11 natës. 11 natës. Ani zotria thotë që i ka dash për serat, për të mbulu serat. Do të dobletë letë plastike për serat. Për serat. Ndërkohë, çfarë detyrimi ka ai? Po, pra, pikërisht, e kjo është e gjitha. Atëherë ne s'po kuptojmë për çfarë arsye ky njeri vinte tek ty për të marr lekë her pas here. Çfarë ishe ti? Doj me atë nuk do i jepte më. Ta da botaj. Pse ti kërkon? Se ka një motiv, një njeri kur të kërkon para. Po, interesë e kërkon. Për një motiv, cili ishte motivi? Po pra, do të ndihmonte për zgjidhjen e problemit. Jo, jo, për zgjidhjen e 50 nishja. Zonja thotë që te ky zotri vinin her pas here për të kërkuar para, jo vetëm për zgjidhjen e problemit, por dhe për gjëra tjera dhe ky jepte lek. Pra kjo është ideja. Ky moni e çantën e përtjerat atana. Ky moni e çantën e përtjerat, hece e gjithë filoni. Po pra, prandaj po them. Hece e gjithë filoni. Ja pra e, kjo është. Ja tani e nxorë, ky ishte moni, po, moni i famshëm. Pra moni ishte personi që merrte këto lek. Sigurisht për interesin e vet, po thoshte mi jep mua këto para se do të zgjidh problemin dhe ty. Se ç'a bota ai me tjerët, ç'a bota ai me tjerët ne nuk jo, e di. Jo, të tëra jo thot zonja, po një pjesë të lekëve i kërkonte edhe ky, se i thoshte i premtonte do ta zgjidhte po filanin me filanin. Dhe këto 10 milionë i ka dhënë njerëz të ndryshëm. Janë dhënë shpërndara në njerëz të ndryshëm. Pa të rregulluar punën e tokës. Gjithmonë për tokën, gjithmonë për tokën. Në 10 vjet dhe sot tokën nuk e ka. Pra 10 milionë i ka ikur dhe tokën nuk e ka. Pra, të lutem, se unë e kuptoj që ju e keni të vështirë edhe shpjegimin, por dhe nxjerrjen e emrave. Dhe mirë bëni, sepse në fakt gabimi është tuaj, jo i atyre që ju vinë të marrin para, zotri. Sepse tash është e lehtë të thuash emrin e tyre, po nëse do të dëgjoje balen, do mbyllje derën dhe nuk do t'ju jepje lek, atëherë historia do ishte ndryshe. Edhe një herë, ky zotri në 10 vjet Ardit ka dhënë 10 milion lek për të përfituar sërish një tokë që ja kishte marrë një kushuri i veti për 2.000 metra e 366 metra katror. Atere, në një fshat të Lushnjës që quhet Hyz Gjokaj. Ka qenë shumë e thjesht dhe shumë e thjesht që zotria të ishte drejtuar gjukatës dhe të kishte fituar gjyqjet pikërisht me certifikatën që ka. Por, nëse zoti Sedin e ka marrë në bazë të ligjit dhe kjo tokë ka qenë e tia dhe jo e zotrisë që kemi këtu, unë kërkojnë ndjes dhe ai takzoi tokën e tij. Në të kundërt, nëse tokën ai e ka marrë me falsifikime, siç thotë zotria, dhe sot akoma e gëzon, dhe ky pashoja zihet me balen prej 10 vjetësh për lekët që ky ka dhënë lart e poshtë për t'i rikthyer këtë tokë, kjo pasaj është e përfaqshme. Ka 20 vjet si e marr. Lutem, 20 vjet. Moja ai mund ta mbaj edhe 30 vjet. Kur ju sjeni të Zotit për gjetur rrugën e dur, atëherë zotrit mund ta mbajnë sa të duan. Zonj, ka një ligj, ka një drejtësi dhe ju duhet ndiqni atë rrugë. Është shumë e thjeshtë i thuar sot këtij zotris ik. Po ik të dua, po harxoj leku, iku leku zojeni. Edhe ik. Po leku dhe do iki pale. Ai se po ai po harxon gjithsej zojeni. Thasha theme të aty në Zgjoke nuk marrojnë zojeni. Po për çfarë pra? Po ja thasha theme, e për ato edhe për mua. Gjithë nuk ishe tre dile në për thasha theme, budolliqe zojeni. Po për çfarë? Për jetën tuaj, për këtë që jeni ndarë të dy. Po ja, ja, për këtë se jemi dam, i përtisje e këti, ja, kësho, ja, lafet, fjalet, më thash a theme plot. Shtrigat, gjithmonë për këto që ju flisni shtrigat. Po e shtriga, ropi keq. Ropi keq. Ropi keq, se ne patemi gjatë të mrena në shpi. Po, tani, përsa i për këtë konditave. Kam rrit fëmi, i kam rrit në djersën ti me gjashtë të fëmi të mi. Mirë, për konditat familjare. Se më habite pak për faktin që ju jeni pa dush, pa lavatriçe, është viti 2022. Po, ashtu janë atë shkojt, qoj, hajde, pos besove, dhejmë kë shpia ime, i kam apo si kam? Jo, dakord jam, po është viti 2022, keni 6 fëmi. Po, gjesh. Keni arritur do që të keni këto kushtet minimale? Po, si janë, se i hargjoj e lekun. Fëmit këshin frikë, nuk i ipshin lekë, se i hargjon të ky. Si dhim, dushin e guzhinën. Nuk i na ipshin pak. Si zgjidhet kjo zonja? Si jepte lekët? Në fakt, ne kemi pasur shumë raste ku kapet shokut, ku kapet shokut i japi lekë. Dhe akoma shqiptarët nuk kanë kuptuar që leku nuk jepet në këtë formë. Pra leku jepet vetëm me dokumenta
dhe në qovë se jepet për një shkak apo për një qëllim, detyrimisht që kjo duhet provuar. Tani kemi dy njerëz këtu që kanë 26 vjet martesë. Pasho thotë që unë i dhash përzidhjen e problemit, zonja thotë gjej dhe silli. Sigurisht që ky është një konflikt që për lekët, të cilat nuk kthehen më, asun nuk ju premtoi dot Pashos që mund t'i gjej, sepse nuk ka asnjë dokument që të më vërtetojë mbi tavolin, sikur dhe një të vetëm që ka dhënë para. Por këto janë fjalë. Pra ju pretendoni që keni dhënë lek, po lek tu unë nuk shikoj. Megjithatë, një gjë Pasho unë ta premtoj publikisht, që nëse Zoti Sedin Sharka ka zënë një tokë të cilën është tëndja, e mban prej 20 vjetësh thoni ju, unë këtë sigurisht e dëgjoj prej jush, pa tjetër që në qovë se letrat janë tuajet në regull dhe ta ti të falsifikuara, to ka pa tjetër që do këthejt e këty. Dhe do këthejt me drejtsin që kërkon balja dhe me gjyqjet dhe ligjin të cilin një unë. Tani, përsa i përket këtyre gjërave tjera, që ju thoni, kam dhën këtu, i kam dhën atje, këto janë vetëm fjallët tuaj dhe pretendimet tuaja. Tani, jeni 26 vjetë shift, keni 6 fëmi, pra, prindrit e 6 fëmive nuk mund vinë me këtë gju, si që erdhët ju sot. Pra, Zoti Pasho, unë duat të di përfundimisht nga ju, qëfar i kërkoni bashortes tuaj që thotë sot unë ikit prap një tali, ka prer biletën dhe unë ja pash në fakt, dhe pret që të largohet për një tali. Atere, ju qëfar i kërkoni? Unë kërkoj bashkohëm bashkë, jetoj bashkë. Nuk bashkohëm, gjileket, i thonë 10 milion lek. Nuk bashkohëm. Bashkë. Jo, bashkë. Pra kërkon thjesht kaqë. Po, bashkë. Po nuk i premton dhe në një gjë tjetër sa jo thotë që nuk na japin fëmijët lek se i merë Pasho dhe prapa i argjon. Pra, do argjosh më kaq para sa ke argjuar deri tani se kjo është tani histori pa fund. Në qovë se ti merë para nga fëmit dhe i jetë këtire njerëzve lartë e poshtë, për njëjmë ty, edhe zonja nuk ka faj. Jo, nuk lapë njerë. Pra, nuk jetë më lek. Jo, lek, nuk jetë më. Jo. Nuk jetë më, i premton Iqbales. Jo. Bale. Jo, nuk gjin leket si hargjoj, nuk e du. Gjin leket. Nuk e du. Të dojnë 10 milion. Nuk i thojnë pak zojeni. Kjo shpunojnë ata fëmije ne zojeni, ma shumë punojnë natën se ditën. Fëmijët atjeja, që kanë e lyhu me lache me lerë. Dakort jam, po, dua të kuptoj, Bale, për balë ke burin e 26 vjetëve. Letjet dhe i qin vjetë. Dhe të ri aty? Aty le të ri. Ku të shkoj? 70 vjetë. Ku detë në të shkoj? Kemi 26 vjetë, maj. Dve, ke mashtrus të shkojt me mashtrus të majnë ata. Rrimë ata fëmijës të bashku. Hec ke mashtrus të majnë ata. Ke mashtrus, atje. Së së mdjove i lafe, i fjalë nuk më thoqe, nuk mdjoje. Nuk e beson më fare? A i po të premtoj që nuk argjon më? Nuk i besoj, unë nuk i besoj mati. Dhe do vetëm lekët dhe asgjë tjetër? Lekët e fëmijëve, të një lekën temë. Po nëse leku do të kthej, me Pashën do bashkoheshe? Of, ma. Pa bejk ma shu do bashkohet? Me. Po dhe erdi leku. Leku se dhe vaj kuzhinën, dhe vaj dushin, lavatriqen. Se i laj, ishem jam bërë durë copa, në janë qana ujti, i laj me dorë, si në kohët babakjenës. Pasho, unë e kuptoj që situatë nuk e ketë të thjesht me balen. Ndërko me ligjin, sigurisht që do tjetë akoma dhe më e letë, sepse është thjesht krahasimi dokumentave tua me Zotin Sedin. Po për Iqbalen, duhet një qikë më shumë dashurin nga anë atënde, për ta kuptuar dhe ajo, që premtimi jo do të qëndroj në këmbë. Lekë, zonjë. Unë lekë, thash nuk jabë mo. Nuk jabë lekë si atyre mo. Nuk merë ma ta mo. Nuk merë ma ta mo. Po dhe lekët nuk i këthen do të ma. Po ku t'i gjinë lekët, zonjë, ajini? Si gjendo t'lekët. Ku t'i gjinë lekët? Pëse i apin ato evokatët e, o zonjë? Ku t'i gjinë lekët, mo? E që i meri, më e jipje. Po si a jep njeri, më i bale. Nuk ja jep më njeri, se si ka dhën me letra. Qarë është dhën, është dhën. Zonjë, jonë letrët e tje, ke evokati. Mori leka i si hyni. Më hënte, evokati. Jo, të lutem. Ato lek nuk i merë do të pasma, se i ka pa dokumenta. Po të marri tokën, do këthesh me burin? Marri tokën? Dhe pës fmit, dhe me fmit. Fmit, ajo është ndjenje jonët, ja? Jo, indja, kam dhe fmit. E di, po ndjenja jonët e kuat? Jo, ndjenje ime o me fmit, kam dhe fmit. Po së ndjenjë ti për Pashën? Po jo, pëse ne imi plekime, ne ke fmit dhe shkarkoham. Po pëse pleqë, tu kam ndjenja për njëri tjetëri? Jo, re. Ske ndjenjë ti për Pashën? Jo, re fare. Kemi së bashko, fëmine. Asi qik, s'kam ndjenjë për ata. Rrinë së bashko. Ha, asi qik. E rrinë së bashko, fëmine. Nuk rrinë datë në tia. Kam fëmine, dhe pësë fëmine, që atë thojnë fëmine. Po si fëmine do të thonë që ndau me babin.
Fëmijët do të bashkohen me babin, jo ndau me babin. Mi, po thanë fëmijët, dhe unë të bashkohen, pas thanë. Po ti duhet të ndjesh, po u bashkohen me të. Po që do të një unë për e të në zëjë, zotë Erdi, si kam 10 vjetë më ka smunur. A i më ka smunur, ja me kokrën atje, në qantët janë kokrët e zemrës. Besoni, pës besoni. Ti e ti. Si si dhe? Ma më vjen keqë në faktë. Keqë në keqë, nuk e bënë atë kipë, ka gjo lekë. Vej e pi një klub, po për vej në bilardo. Ku ishin 800 lekë, ka përnë e keqja. Një prilë dhe është vërtet që ka përnë e keqja, bale. A ke kishin pasë në zonjini, me 800 lekë. Jeni 26 vjetë martes. Letë kemë. Unë e kuptoj që edhe ti nga halë i thua këto fjalë, se nuk besoj që nuk e do pashon. Pashon e do. Nuk e do, më zonjini, për lekë si ka hargju. Por nuk gjithet burit tani për 20, nga 26 vjetë për lekët ashtë, lutëm. Nga gjithet i fjalë, he muhen fmive, zonje i. Po pëse më dashuria lekë është? Dashuria lekë, po për lekë se për vuj, zotir. Zotir dit. Lekë është gjithë tjetër, dashuria është gjithë tjetër. E, dashuria jonë, iku, zotir dit. Mona pëtë për atë, për dashuri. Okej. Mirë, e të kuptim dashurin, të kuptim dashurin. Do vetëm lekun. Do vetëm lekun. Po ti që bënd ti? Lekun doja. Po ti? Po doj ty, jo lekun. Du djerë sëntime, se kam punu. Unë do doja shumë që qifti sot të të bashkë në shpi. Edhe unë këtë do doja që zonja mos ikte sot në Itali, po bashkë me pashon të kthesh atje të ka do dy lomat që thot, dhe më pas, pse jo të shkojmë bashkarisht në Itali. Bale, do na ja për të këna i sita për që a fosh pashon, pasho, bëje ti një lëvizje drejt Iqbales. E bën pasho, po varet Iqbalja. Jo, atje të ri. Pasho, ti bëje atë të tënden. Pranona jo. Po spranon, ti tento njerë. Nuk pranon. Jo, atje të rejtë. S'lëvizë dhe pashot. Pashot nuk lëvizë. Me sa duke t'i këbalja është këshu. Shë e vendosur. Stoike. Stoike, po. E ka vendosa jo, fot jo. A, zënjeni? Më vjen keqë, unë doja në fakt vërtet një përqafim, sepse të dy janë shumë të mirë, janë njerës të mrekullushëm. Duken. Nuk diskutohet. Sigurisht që këto janë konflikte të mirë të urt, me 6 fëmi, me halë, me probleme. Të hargjoj këtë qift 10 milion lek nuk është pak, është pasuri, është e vërtet, por në rrethojnë njërës, si shtot edhe zonja, që nuk janë shumë të mirë dhe kam përfituar nga dhimbja e tyre. Po këtë të parën du të kuptoj bashortja. Tani, shko ke pasho. Jo, nuk vete. Lëre armikun e brëndshëm dhe të jashtë. Armiku mrëndshëm i jashtë. Pasho, hajde. Afrohu të këzonja. Bëj e këtë hapë. Edhe për vete dhe për shqiptarët që një qift 26 vjetë shumë dajet. Një rio, grue 22 vjetë. Futi kraun, zonjës. Jo, ma hajde. Nuk të prenoj. Jo. E, ca tje. Jo, po ti... Shko, pasho. Jo. Hajde, pasho, shkojnë Mua nuk do ma prishësh. Jep ja dorën të lutem. Nuk e jap, zotë. Për mua. Kam vujtur, zotë e ati. Për mua. Ja, po ta jap për zonja ini dhe për tyja. A, është. Ja, kështu. Vetëm dorën? Kështu fillon dashuria. Dashuria. Në për ato si kam hek, nuk kam dashuri, zotë. Po biletën do të anullojmë për Italinë? Dorish me pasho? Dorish pak? Jo, unë do ikë, e kam biletën, kam valicën makinët. Atere, ju lutem në rinas mos lejoni zonjen që të largohet, sepse duhet të këtë të këtë pasho. Po më t'i gjojnë policët e rinasit, nuk do të lejnë të kalohë. Jo, jam rupi drejtë, do të ndimoj e lartë, zotë im, do të ndimoj. Okej, do të ndimoj për të këthyrë me familjen tënde dhe për të patur paqë në familjen tënde. Pa tjetër, unë besoj shumë. Dritë, ke familja ime, ke fëmijët e mi. Do bësh. Mendimin e zonjës Eni, pa diskutim, unë jam i sigur që dhe zonjë Eni do investoj pak. Unë sigurisht do t'i kthej drejtësin. Dashurin do t'ja kthej pasho bashkë me balen, vetës tyre. Po ktheve drejtësin ti do t'i vitë të gjitha. Unë që me drejtësin do t'vitë dhe dashurin. Dhe ta fëmijë si kam pasur mirë, zonjë Eni. Dua dritën e fëmijëve. Bravo qovë, sepse një nënë këtë duhet kërkoj dritën e fëmijëve, por ama drita jote është dhe bashorti tëndë. Mos e arro. Pa jo mi, edhe bashortit, lekët i hargjoj. I ikën lekët i hangën njerëzit. Ne do hamë pak publicitet dhe do të rikëthemi për të panjohit. Gjithë të mirë atë. Faleminderit.